Tërbohet moti në Shqipëri. Shihni çfarë po ndodh në plazhin e Borshit. Moti ka marrë një kthes të madhe. Në plazhin e Borshit pushuesit janë larguar nga bregdeti. Ata kanë marrë sendet e tyre personale dhe janë larguar drejt banesave dhe hoteleve. Sipas Meteoalb, në orët e pasdites pritet të ketë rreshje shiu në të gjithë territorin, duke prishur rehatinë e fundjavës për pushuesit në zonat bregdetare.